Nuk është edhe aq bos, tha Armando, kapet mat duke tregtuar në një ambient fruta perimesh. Në program, ai hiqe si kur kish ardhur për të gjetur vetëm dashurin, dhe se fama nuk i interesonte sepse kishte një pasurit të konsiderueshme. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E kemi fjalën për Armandon, i cili shpeshherë deklaronte se kishte një pasuri të madhe, por ndryshe nga sa deklaronte, ai shihet teksa është në një kiosk dhe duke rregulluar ambientin për të shitur fruta perime. Ne nuk e di me siguri nëse kjo është realisht puna e tij, por nëse është ashtu siç ai tregonte për veten e tij, po në këtë vend, çfarë donte?